Pas kërkesës së Ministrisë së Brendshme për mbylljen e numrave që përdoren nga persona të pa identifikuar, Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare thotë se nuk ka mundësinë të ndërhyjë vetëm për zgjidhjen e kësaj çështje. Në këtë mënyrë, Ministria e Brendshme kërkon të frenojë atentatet me eksploziv, por për AKEP duhet një bashkëpunim më i gjerë institucionesh. Tu bëj fjalë për rregulla të cilat duhet të normojnë me qëllim këtë veprimtari me qëllim që të eliminohet ky fenomen. Kjo është pjesë e një pune të përbashkët që do të bëhet me të gjitha institucionet të cilat e kanë veten të përfshirë në këtë interes dhe në këtë fushë. Kushdo në treg të zi mund të blejë një numër celular pa qenë nevoja të jap të dhënat e tij personale. Kjo është konstatuar nga vetë Autoriteti i Komunikimeve Elektronike dhe Postare, institucioni përgjegjës për monitorimin e tregut të komunikimeve. Në treg është parë dhe është konstatuar se sa lehtë është sipas tyre të blesh një kartë telefoni e cila SIM card, pra, e cila është ose e regjistruar në emër të vet personit që bën tregtimin ose të subjektit, pra të operatorit i cili ka furnizuar, si thua më pak. Pavarësisht vështirësisë së zgjidhjes së kësaj problematike, drejtues të AKEP thonë se ka filluar puna për evidentimin e plotë të kësaj problematike, për të dalë më pas me një plan konkret veprimi. AKEP thotë se qytetarët duhet të jenë të kujdesshëm që të blejnë kartat e telefonit vetëm në pikat e autorizuara.